Konferenca e fundvitit para mediave përballi Lulzim Bashën edhe një herë me ultimatumin e Berishës për të liruar zyrën, afat që s'ka don pas 6 ditësh. Por kryedemokrati u shprej bindur se 5 janari do të jetë për të një ditë normale pune. Asgjë nuk do të ndodhë. Teksa i quan aleat, Basha e ka një arsye që sipas tij bashkon në qëllime shefin e qeverisë me paraardhësin e tij në kryeministri. Rama dhe grupi na bashkojnë non-grata amerikane që do zgjerohet shumë shpejt me personazhe të tjerë nga bota e politikës dhe e krimit, janë e shkuara. Dhe ne nuk do të lejojmë trekëndshin e Bermudës ta zhvendos fushën e betejës tek përplasja mes demokratëve për interesat e një personi vetëm. Një përgjigje Ramës i dha edhe për deklaratën e tij se PD po shkon drejt shkatërimit të merituar. Ëndra e Edi Ramës për të patur përballë një parti demokratike të damkosur me non grata, mori goditjen e parë me 9 shtator dhe u bë pluhur e hi në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike me 18 dhjetor. Në fund, kryeministri i rezervoi edhe një urim fundviti. Në rrafshin personal, pleqëri të mbar, në rrafshin politik, mos i ardhë kurrë më Shqipërisë njëri si ai.